Një demonstrim shumë i shkurt për juve. I ku marrë dy gota. Kjo është gotë më e vogël, kjo është gotë më e madhe. Edhe ku marrë një shishe me ujë. Ju e keni dëgju se çdo gjo është e gjallë prej ujit, është edhe lajmi i Kuranit. Ju disa tani që më ndiqni, që nuk doni të shprogramoheni. Ka njerëz që kapacitetin, a peshe e kanë sa kjo gota, nëse e marrë mi këtë, sa ujë, ma shumë nuk nxe ujë këtu, ujë vetëm derdhet. Gjithë natën edhe gjithë ditën unë me fut ujë këtu badihava derdhet. Kjo gotë është pak ma madhe, këtu shkon ujë pak ma shumë. Sa tre gota, të ka ujë ma shumë. Vetë uji është informacion, lajm. Informacionet rrinë në ujë. Po shyqyr Zotit, shqiptarët e zurretit ilir të miletit Skenderbe. Kjo gotë për ta është e vogël. Atë gotat e tyre janë shumë të mëdha, çipat e tyre janë shumë të mëdha, prandaj janë shumë të suksesshëm në dynja në jetë.